Menduan se me krisma armësh mund të ndalin atë, po qysh mund të vritin me plumba i dhitë? Pikërisht për shkak të mendjes ti, më 16 maj 1999, që nga dita e lirimit nga burgu i Dubravës, nuk dihet më asgjë për fatin e Kolosit u Kshinoti. Ky titan i dijes arriti që çështjen kombëtare ta shndrojë në shkencë, përmes kryeveprës së tij filozofia politike e çështjes shqiptare, duke u bërë kështu politologu më i madh që ka njohur historia jonë ndonjëherë. Rreziku që vinte nga u Kshinoti ishte më i madh se sa një ushtri e tërë. Një ushtri mund të shkaktoj dëme fizike në teren, të cilat më pastaj mund të zëvendësohen me artileri e ushtar të tjerë. Mirë po, një u Kshinoti vetëm, veç me një laps e një letër, arrin që të lirojë një popull të tërë nga zgjedhja e robërisë, duke shndruar atë në lumë të lirisë. Dhe a ka kush që i ndal më pastaj? Ata që menduan se kanë eliminuar atë si person kanë gabuar rënd, sepse u Kshinoti nuk mund të vdes. Ai është ide. E idet nuk mund të përshkohen nga plumbat, sepse janë të pavdekshme. E me qenë se u Kshinoti është antiplum, ta bëjmë atë gardian të shtëpive tona, të komunikojmë e të flasim e të për mes librave të ti, si dhe të mësojmë më të dashurit tonë se çka do të thotë ta vësh atë dhejon bitë gjitha. Po basa u Kshin, Republika jote u bë.